duke filluar nga një korriku qytetarët dhe bizneset në Shqipëri, Bosnjë-Hercegovinë, Kosovë, Malë të Zi, Maqedoninë e Veriut dhe Serbi do të paguajnë më pak gjatë përdorimit të telefonave të tyre celular brenda rajonit. Tarifat e roamingut për thirrjet brenda rajonit ulen deri në 8 herë, ndërsa shpenzimet për të dhënat nga 3 euro për megabaj shkojnë në 0.20 euro për megabaj. Marrëveshja e re e roamingut rajonal është hapi i parë i procesit roaming si në shtëpi. Nga 1 janari 2020 pritet një reduktimi më të ishëm i tarifave. Për Komisioneren Europiane për Ekonominë dhe Shoqërinë Digjitale, Maria Gabriel, marrëveshja e roamingut është një sinjal rëndësishëm i bashkëpunimit dhe integrimit të prekshëm rajonal, bazuar në ekspertizën dhe përvojën e Komisionit Europian. Gabriel thekson se kjo marrëveshje ka si objektiv kryesor interesat më të mira të qytetarëve dhe bizneseve në Ballkanin Perëndimor. Marrëveshja për roamingun u shkrua nga ministrat e vendeve të Ballkanit Perëndimor më 4 prill në Beograd dhe konsiderohet si një arritje rëndësishme e agjendës digjitale për Ballkanin Perëndimor, të nisur nga Komisioni Evropian në qershor të 2018-s.